Çuna, përshëndetje, mirë u kthyet këtu me një video të re, ku sot pra, siç e keni pa tek titulli dhe tek thumbnaili, në sot do bëjmë vlerësim ekipeve. Dhe po, kur ju futa këtu e pa se pa ta një si tip eventi, edhe pse jo të hapim një pako. Okej. Këtu do me thanë, kemi Gullit, edhe po. Ta provojmë fatin? Okej. Edhe nuk na qëlloi qa. Po, s'ka gjë. Dhe po. Tani le të vazhdojmë me vlerësimin e ekipeve. Okej, vim këtu. Dhe i pari që do vlerësohet është këto dy. Ky i pari më duket nuk është shqiptar. Kurse ky i dyti është shqiptar, sepse është nga kë, ekipi i Çylsave. Edhe ky ka në sulm Ronaldon, Lamine Yamal edhe Rafinhan. Super sulm, s'ka qa me i bë. Do me thënë, e ka super. Edhe 125 boti. Imagjinojeni. Tani, mbrojtje ka João Neves, Tchouaméni edhe Vitinha. Super. Edhe në mbrojtje ka këtë, i cili më duket se është 119, Schlotterbeck, këtë Barzaglin edhe Kunde. Thjesht Kunde në ndërroje edhe Kobelin. Kurse këto tjerë i ke super. Edhe më duket do të ketë këtë TOTS-in, e pas ka qu nivel 5, edhe i pas ka dhënë një overall plus. Ok, tani kemi Arsild Gjoka. Ok, ta shikojmë ekipin e këtij. Edhe ky ka në sulm Cherki, Henry edhe Perisic. Super sulm. Henry është i vjetër, po di me lujt shumë mirë. Cherki di me lujt, Pulisic po, kurse në mesfush Diazin të. Kurse Olisen, këtë Turkun, Dembelen i ke super. Edhe në mbrojtje Koller, Gabriel edhe Sayer i ke të mirë. Edhe Donnarumma në të rëjem. Se janë 206 për andaj. Edhe po. Tjetër, tani tjetër ky, Niko Barça. Tani të shikojmë. Dembele, Best, Rafinha. I ke super këto, Olise, nuk e di se ka dal ky Oliseja. Nuk e di se ka dal, po, okej. Olise, Rice edhe Raf ky Vitinha. Mesfushën 124 i ka të gjithë, të me thënë, ka super mesfush. Edhe tani, në mbrojtje ka Zé Roberton, se ky Zé Roberto bëhet edhe LM, edhe LB dhe LW ka super. Edhe ka Gabriel që këtë do e marrë edhe unë. Në qoftë se po e këtë video më komento, a di me lujt mirë apo keq kë. Edhe po. Ka edhe këtë, kjo është i vjetër, po di me lujt. Edhe David Raya, e pas ka 118 full TOTS, e ke shumë të mirë, e ka dhe këtë, Marcos Llorente. Okej, ekipi jot mund t'jetë 9.5 nga 10, ose diçka të pret? 9.5 nga 10, vetëm se ke këtë, 107, se gjithë tjerët i ka 109, 19 boti, vetëm këtë ka 117. E ja ke lujt telat. Në qoftë se mund të ndërrosh edhe këtë Marcos Llorente, David Raya dhe këtë me 219 dhe 120, e këtë sigur të 126. Dhe po, tjetër, okej, Seve Ronaldo. Okej. T'ja shikoj ekipin, 124, sulmin, Ronaldo, Dembele, Best edhe Zé Roberto. Sulmi 10 nga 10. Mesfusha 10 nga 10, Casemiro edhe Vitinha, mbrojtja. Mbrojtjen ti mund ta kesh diku 8 nga 10. Sepse ke Gvardiolin dhe Filip Lam. Po, Në qoftë se ndëron këtë Gvardiolin se Filip, La, Filip Lamin ma jem, e ke super ekip. Dhe tani shkojmë ke Joel 13. T'ja shikojmë ekipin këti. 124 ka në sulm Vini Junior, Dembelen edhe Semjo, nuk e di si me thënë. Dembeleja, Vini Junior janë super, edhe Semjo janë të mirë. Sokrates e ke super, këtë hungarezin e ke super dhe Qerkin. Qerkin nuk e di qa overall di. Nuk e di pse... A, të një kuptoj. Po ti pse nuk e ndërën thjesht venët? Thjesht ti kishe ndëru venët, kishte qenë super ekip, po... Okej, se dufti, është zgjedhja jote. Po, mirë. Tani ke Filip Lamin, Kohler, Gabriel edhe këtë Marcos Llorente dhe Kobel. Super, s'kam që me thënë. Ti ke ndë një 9 nga 10. Edhe për se ndoshta kam bëj gabim të vogël tek kë më duket. Niko Barisha më duket, s'jam i sigurt. Sepse të thash e ke 9.5 nga 10. Ty do t'jap 10 nga 10 se ke super ekip, s'kam që me thënë. Prandaj. Dhe po, tani këti ja vlerësova. Po. Tani mas Joelit ka me shku tek Arni Junior. Arni ka sulmin Rafinha, Tiago edhe Perisic. Sulmin super. Bestin, Tchouameni, McTominay Hazard. Super. Thjesht Hazard 107, po s'ka gjë. Mbrojtje Marquez, Marku Injos, Gabriel edhe në port Kobel. Në qoftë se dën, thjesht mund të ndryshosh Hazardin edhe i ke pastaj gjithë 118, 118, 119, edhe je super. Edhe tani pas këti jemi tek Arsil Gjoka, ja, vler, ja vlerësova këti më duket. Për. Okej, këtyne ja vlerësova gjithë më duket. Fabi, tani jemi ke Fabi. Fabi ka Rafinha, Henry Semio. Okej, sulmin e ke super. Henry është super e këtë. Kuti, Guti gjun me kamen në majt. Po, s'ka gja besoj, se ti nuk, besoj se nuk e përdor Gutin me bo gola, ti është për pase. Guti, Olise dhe Pirlo. Thjesht Pirlo ndërroje se është vend, është vend i vjetër, 116, nuk është se përshtatet. Nuno Mendes, Barzakli, Saliba edhe Zambrota. Dhe Zambrotën të rajnoje, ose... Okej, se besoj se do në gjë dhe Kobel. Edhe ti ke super, thjesht Pirlo nëse se dufti. Mendimi jot. Po Pirlo të për ish pak punë. Mas Fabit kemi Teon. Teo tani ka Rafael Leao, Dembele, Bestin. Se qa ban kë me ekip, vetëm kë edhe zot e din. As kush tjetër s'din. Ka pas Haalandin 119, mori Dembelen. Ka pas Perisic, mori Rafael Leaon. Ka pas super lojtar, i ndëron, do mi bë prov gjitha. Se kuptoj. Teo, po pove këtë video, s'të kuptoj që e të bë me ekipin. Kjo super ekip e përif. E ndëresh më të mirë, e përif e ndëresh prap, s'të kupton kush. Se si merr lojtarët nuk e di. Edhe ka pas super lojtarë, po të them. Po, okej. Sulmin, në qoftë se në Perisic, sulmin e ke super. Thjesht heqë këtë Rafael Leao, se di që duhet. Mbrojtjen e ke super, gjithë 119. Mes këtë, mes fushën do të e ke gjithë 119 dhe mbrojtjen e ke super. Dhe e po. Edhe prit se doja t'i thoja Teos, urime për 2000 suba. Edhe tani të presim live, okej? Kemi tani Albanian. Për të fasaroja, okej. Kemi Albanian. Diaz, Dembele, Messi. Super sulm. Diaz, nuk e di sa se ka dal, po Messi e di e kështu. Tani, mbrojtjen, Karel, Makalele edhe Kimmich. Mbrojtjen e ke po ashtu të mirë, do me thënë, deri tani ke 118 fa dhe ti dy edhe tani kemi këtë. Mbrojtjen i cila është 122 Timber, Saliba, Marcus, Zere edhe Kobel. Okej. Qa me të thanë unë ty për ekipin tanë? Nuk e di, thjesht, në qofë se don me, qofë se don të qofë kështu, 124, ti duhet ndërosh, prit, ti duhet ndërosh dy lojtarë 117 fa. Në qofë se i ndëron dy lojtarë 117 fa, edhe i ban 119 fa, kjo shku 124. Okej. Mas Albanis është Murat, duket se kjo është shqiptar. Dhe ka sulmin super, 118, 119, 118. Me Stufen, me këto mini, Marquez, Guti, super. Grimaldo, Pacho, Timber, Barzakli, super dhe Buffonin e kem, legend. Thjesht që duhet bësh ti? Ndoshta mund ta ndërrosh Timber, sepse Grimaldo është i mirë. Po, super e kem. Tani, mas këti është ti Brani Boss. Do me thotë shoku im, ja kam vlerësu ekipin, të thë që ka boss, nuk jam i sigurt. Okej. Ka, as këtë së kuptoj unë që ba me ekipin. Po, okej, okej, se unë zetova, më falë. Tani ka Dembele, Perisic edhe Vini Junior. Sulmin e ka super. Edhe mesfushën, Messi, Vitinha, João Neves. Super mesfush. Se u ngatërova në fillim se nuk e pas Messi, në thash se ka heq. Dhe Rice Maldini, këtë Çekun, jo Petr Çek, po tham, këtë për Çekie, edhe Marcos Llorente, edhe në port Courtois. Ka pas Bonau kë, 118, ka marrë prap Courtois. Se di pse, thjesht, po. Ti shikoj ka ndonjë lojtar se i fitet. Jo. Okej. Do me thënë, asë një lojtar nuk i fitet, i ka gjithë me forca. Okej. Mas ti bëjoni boss, është kufeja im. Okej, ta fikojmë kuferinin tim që ka bë me ekipin. Dhe ka sulmin Messi, Gimbes edhe kë Sevinja, ose ka emrin, sulmin e ka super. Mbrojtjen thjesht ndëro Foden, 117, 117, 115 Foden, 115 më duket a Foden e. Edhe nuk është veni vet, për. Kështu që ndëro Foden, s'kam që me thanë tjetër, Grimaldo, Koller, Marcus Llorente, kë Viskovic, edhe John Garcia. Në qofë se ti do të qof 123, thjesht trajno këtë Marcus Llorente dhe je 123. Se vetëm një trajnim duhet. Dhe po, pas këti, të shikoja kam ndonjë tjetër. Okej, kam këtë. Okej, kam edhe më duket një tre tre, po. Jo, kam mjaftueshëm. Okej, tani kemi Masnikun, apo se ka kë? Po Masniku. Sulmin e ka Govu Martinez Best, trajnoj. Mesfushën, me këto mini Makalele Modric trajnoj. Edhe mbrojtjen thjesht trajnoj. Se nuk e besoj se duhet me ndërru në i qa. Thjesht mi trajnu lojtarët. Edhe po, që ka me të thënë? Tani kemi Victoria. Okej. Victoria ka Vini Junior, Endrick edhe Brahim. Me sa po shoh ke ky Vict... A jo, që nga nivel 70 -a. Që ke bërë këtë kohë? Nuk e kuptoj që ke bërë këtë kohë, po Gullit e ka mirë, Gui Costa, okej, edhe këtë. Thjesht, s'kam që me ta vlerësu, po të them, s'jam i sigurt. Thjesht mi bë përveç Gullit të Rui Costa, përveç me sfushën, gjithë kapin ndëroj. Edhe këtë. Majkon, edhe Majkon, edhe Donnarumma maj. Tjerë të ndëroj. Mund të mbësh nështë edhe Gabriel, po maj edhe këtë. Kurse tjerët kapin ndëroj se s'ke me hec me atë ekip. Nuk e di si e 121. Okej. Tani kemi edhe dy lojtarë më duket. Në qofë se nuk gabohem. Jo vetëm edhe një më duket. Okej. Tani erdhi ka Ronaldon, Sane edhe Neymar. Ronaldon e ke super, Sane e ke super, kurse Neymar Okej, në qofë se duhet, maje, po thjesht 114, kështu që nuk e besoj se duhet. Ka tani, me këto mini, këtë, kë më duket bëhet edhe C, mos ka bën bëhet dhe CM. Thjesht më të venet bëne me CM edhe të rejnoj e këtë diku me të kuqe, ose të verdhë. Edhe thjesht kapi të rejnoj, ndëroj pozicionet edhe ndëroj Neymarin. Kaq. Okej. Okej, kaq ishin. Besoj, po po ta harrun ndonjë lojtar, thjesht komentoni. Edhe po. Shpresoj të ketë pëlqyer kjo video, mos harroni bëni sa më shumë like, subscribe, klikoni dhe zilën, bëni subscribe se kam qenë Qofse keni ardhur deri në këtë pjesë të videos, bëni suba se kam qenë 74 suba, tani jam 72, po të ra deri 71, nuk e di a ke bënë e glitch ose më ka heq diku subin, po yeah. Mos harroni bëni sa më shumë like, subscribe, klikoni dhe zilën dhe shihemi videon tjetër. Bye bye!